Я ее бандал, чтобы другу. Да, вы с вами беруга. Спадать,
Was auch immer ist an Marsch, wa? Chef! Heute müsst ihr ab, wir müssen.
That's someone in the family, isn't it, bro? Nuk ka shant, vallaj, kush të tokë. Kjo dhe jërë dur, po të arë. E, zion, hej! A, jërë anë, jërë. Në dhe së osa, u të bojë të ka që nëmë. Po, bërë. Po, vallaj, që. Kute më rrë. E, kute kuke. Doj kuka. It's more ahead. Yeah!
Po ashtu dhe një.